Sema suhe se jo në ka hapërve derën. Po, prej sotit të gjithë në më hapë derën. Tuar? Po! Unë quhem Suela Martini dhe vim nga Spanja. Unë do të jam suhe se ajo ajerë. Ne sot do të mësojmë për... Mërdita mësuese. Mërdita. Pak vëmë për vajzën e kam e temperaturve. Dhe të natëm, ka vëmë që në si shtjetë një të kalecuar. Poa, të jo hapat e vajzës, për të kata një, e për të pasi të hajt kisen. Po, ja dhe të momentin, që lutën, ma të temperaturën, e lajma, si të të në një mësuese. Mirë nxëllë, si që për e thosha, tani ne do të mësoj për... Të mësuese. Mirë qita. Si e, mirë, familje në se kemë. Mirë. Elona mbrëm ka pasur dhe mbja fyte, shiko si është. Dhe nuk po haqë, as nuk po pje. Të lutëm ja u të rëllë ngun dhe ja pja kohë pas kohë. Po shikoj mos është i prishtur. Pundoja, ja. Dhe shurpi në kolo ura një më djetë, në lutë më shara, ti a ja, për shpio. Jo. Dhe më shurë se, se për pak nëse ka shua gjendja të lutë më në ramë, ditën po, e mirë. Po, ditën e mirë. Si që tharë dhe mësojmë për... Mërdita. Uvoj në bapakas për brëmë ishë në dosë. I në knoqë, sa bukur u konë. A ki bode tyra? Jo, valo e hitë, se shkoj dita. A shkoj, a? Po, valo. Po, a? Kemi që ndruar gjatë. Esha, a ki qitë në dosë? Po, valo, shumë. Shumë, a e dhe tyra që ki bodo me thonë. Vëtëm rinë ju në dosë, në vëqë ashtë të dinë në akademice. Mirë, hajë, ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Mirë nxëllë, si që për e thosha, tani ne do të mësë. Mirë dita. Në shkollë. Nja. Mirë dita. Mirë dita. Hajë bërë djallit moj. Nja, tani. Nësër se arti ka dhimbje dhëmbi, a mu nështë ta dërgonë të mjeku në shkollë? Se nuk e dërgonë t'i vetë të mjeku? Jo, nësër e se për më presin shosit me pika. E ja dhe ti. Po, po, se do vi me vonë. Ditën e mirë, nësër e se. Ditën e mirë. Si që për e të asha, ne sa do të mësojmë për regula. Kur do të mi të regoj disa regula për tërë? Ti? Mësuset e gjithë do të vinë në kone mësim. Po, a? Jo, se ne njërës jemi, kemi pun për të bërë, dhe s'kemi ko që të vinë në kone në mësim, e ani kur të doni, në orën e parë, në të dytë, në të tretë, në të katërtën, kur të doni? Mirë pra, tani në zërës, ku shkojnë do një regullë si? Ku njërë fletë të tjera dhe dojnë. Po, a? Jo, kur fletë njëri, të gjithë duhet të flasin. Kuptove, se ku a kalon shpejt, s'kemi ko që të flasim të gjithë një nga një, kur të do një flisti, kuptua? Po. Tani, ti? Nuk duhet të vrapojme në përkëndore, asë në flasë. Jo, vraponi sa të doni, dhe kusht të vi i pari të më tregoj, dhe unë do kuptoj që ajo është më shpejti. Duat? Po, dhe sire. Të gjitha mjetët e punës duhet t'i marrë me vite. Po, a? Jo. Mjetët e punës nuk duhet t'i marrë me vite. Ma je pak qantën? Ua, sa e rëmë. Mos i merë asë një qantë me vite. Duat? Po. Mirë pra, tani, fjala mësueset vlesë sa të gjithë libat e botës.
Në tip se primon ditorin. Ditorin, ditorin ma zan. Se ditorin nuk e kisha marr. Po primoja, primoja na. Se bëni ashtu? Mi e këndës. Këto janë regullat e klasës. Dini se tore dhe fillani të shuar. Ua, harova, kush ishte i së mor? E di qëfar? Të gjithve po i dhe ato. Mere? Një me. A mi dhe. Pa. Po të vërë se unë nuk jam i së mor, nuk dua të bërbërnë, së të bërnë atë janë të dëmsme. Pipi, shiko, shoku në ketë së mor, mund të së mor është edhe ti. Pipi. Gjinim ka përdore. Edhe edukat fizike po përdora. Po dhe pse kur mi përdore qëre? Ma mirë me najt me kukla se sa me ndzonca. Mi do mi përdore teknologjin, jo ti? Ata të gjithmon rrinë në kompjuter. Edhe unë ve duhet ta përdore teknologjin. Kuptuat? Për mjet nuk do me i në Facebook. Ti do mi në albës me i në Facebook. Ata nuk e mëngojin. Qërë të të më thoni ju tani që e përdore në teknologjin? A dini që... Kome të parashtuar nga shkolla. E ani me mua njëherë.